Bani më në gjërdje nga konflikti, nga shëri? Faj me ndo, vishë në nga punë në bashkë në burin tim në shpi, aty afër shpis në hodhen nga, ishin fut aty fshen, në kishin zanë pri, në hodhen që, mua më kapi në usja ti dhe gjoni më gjujti më shkelma me plasin kanal, dhe më kapi në usja vetë, pas e nuk që e më gjunë dhe me shkopim tyres e dropit e krahut. Ashtë herë aty që e përsa me dërë më bile, kemi pa dhe i herë kalzimin polisi, asë një masë më erë në rriti, një marë, më lërë, asë një masë. Ka marë dhe i herë raport, në ditë raport, nga mjë këllit qërë. Dukë më danë drejtë shefi operativi i marës. Edhe s'ka në marë masë a farë. Jo keni një problem me shpinë me zotrinë? Kemi problem me shpinë, a shpije kemi regullu neve. Kemi fot neve në dokumenta. Ja kemi la menarujt, edhe ta një nga ka marë farë. Na jetojmë kasodet lupës, kemi dele dhe i herë të stopi, keni që bani, dhe s'po gjamë drejtësi fare. I bajmë thirë ministri shnetsis, ministri të mërojtës, gjithë ministrive, marrin masat, me e durë. Se policia po pagohet me lek për këtë, për sa të veprojmë policia pagohet me lek matë nga i përsa. Kam vajt, kam bën kallëzime në polici Himar mbi 10 herë, në bashki të Himar, si manku, disa herë. Ka një stall me derra, me lop, na vinë, na bëjnë, na prishin, na hynë edhe marrin la hadhë thesin e millit. Kemi qenë, kemi bën, kemi në polici të Himar, në bashki të Himar,